30.000 lek edhe e shafen, 3.000 lek shqiptare, 3.000 lek treja, me pasur e këtë vend. Ashtë në kashë, ata në të i fjallë dhe qinë anë në më burë, masë më burë, prala. Ata në të i fjallë dhe qinë anë në më burë, ata në të i fjallë dhe qinë anë në më burë.